Fundjava është ditë feste dhe reflektimi për ortodoksët në Ukrainë, ndërsa disa kanë zgjedhur që të shkojnë në kishë për Krishtlindje. Por politika në Kiev ka vijuar normalisht me takimet me zyrtarët e huaj dhe vëmendjen tek lufta me Rusin. Disa senator amerikan bërritën në Kiev këtë fundjavë për takime presidentin Ukrainës Volodymyr Zelensky. Kryetari i Komisionit të Senatit të Shteteve të Bashkuara për shërbimet e armatosura Jack Reed dhe senatori Angus King zhvilluan bisedime me presidentin Zelensky. Gjatë takimit, Zelensky tha se propozimi rus për armë pushim 36 orësh është manipulim me cilin agresori përpiqet të fshehë planet dhe synimet e vërteta ushtarake. Së fundmi, amerikanët i dhanë dritë jeshile një paketë ndihme prej 3.75 miliard dollarësh armatime dhe ndihma humanitare për Ukrainën. Dhe fqinjët e saj, në kraun lindor të NATO-s, njoftoi shtëpia e bardhë. Pas amerikanëve që kryesojnë me ndihma për Ukrainën, vinë gjermanët. Këtë javë dhe Gjermania njoftoi se do të shtojë ndihmën humanitare dhe ushtarake në Ukrainë, pas një telefonate mes kancelarit Scholz dhe presidentit Biden. Ndërkohë, mediat ruse kanë nxjerr pamje të shefit të Kremlinit, Vladimir Putin, që merr pjesë në shërbimin fetar në katedralen e shpalljes, e krijuar fillimisht si një kishë për carët rus. Ai qëndroi i vetëm, ndërsa priftërinjt ortodoks me rroba të harta drejtonin ceremoninë fetare.